Mund të themi që ka qenë surpriz, sepse se që thamë më herët, Universiteti Prishtinës në këtë garë ka tregu sukses edhe më herët. Para disa viteve është kualifiku në top 32-shën e universiteteve, mirë po në gjysmë finale nuk ka ndodhë asë njëherë. Kështu që po edhe për organizus ka qenë paka shumë një farloj surprize, një farloj befasie, se Universiteti Prishtinës po përfundon një gjysmë finale, mirë po... Edhe ata na kanë lavdru në fund të fundit, kanë thonë që apo sheni që edhe ju mundeni, pavarësisht pse jeni nga Kosova, pavarësisht pse ndoshta nuk njihet shumë Universiteti i Prishtinës në sferën ndërkombëtare, mirë po me krejt punën, me talentin juaj, me punën edhe me dedikimin që e keni ofru, në fund të fundit është shpërblyer me kualifikim në gjysmë finale.